Inspektori i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë Shkëlqim Hajdari, i shoqëruar nga kryetari i bashkisë Dritan Leli dhe një pjesë e inspektorëve të bashkisë, kanë kryer një prezantim të shkurtër se si do të funksionojë inspektimi online në bizneset e qytetit. Kryetari i bashkisë tha se prezenca e kryeinspektorit tregon tashmë koordinimin mes pushtetit vendor dhe qendror në mënyrë transparente. Siç e shikoni, ajo që demonstruan pak më parë në sallë është duke u bërë një akt konkret në teritor, pra në një biznes ku në mënyrë të drejtë për drejtë me një tablet në dorë, online, inspektorët e bashkisë futen dhe kontrollojnë biznesin, dhe ndërkohë gjithë administrata, pra kontrollorët e inspektorëve në këtë rast, mund të kontrollojnë vendovjen e tyre, momentin e kontrollit, dokumentacioni që kërkohet, të cilat kalojnë direkt në sistem, dhe prezenca sot e kryeinspektorit këtu tregon që nuk jemi të vetëm në këtë kontroll dhe në bashkëndimin e punës, por ka një kombinim të strukturës së pushtetit vendor me pushtetin qendror, që kontrollon po në të njëjtën mënyrë veprimtarinë e inspektorëve në territor. Kjo me qëllimin e vetëm që të kemi transparencë maksimale në mënyrë që bizneset të ndjehen të vlerësuar, të mbështetur dhe të jenë të prirur nga korrektesa maksimale për të qenë përballë organeve që i inspektojnë me një transparencë të plotë, pasur të gjithë atë marrëdhënien e përbashkët nga e cila fitojnë të gjithë. Vlora sot nisi inspektimet online dhe kryerja e këtyre inspektimeve me uljen e barrës së biznesit ndaj kontrolleve. Jam i bindur që bashkia e Vlorës me implementimin e këtij sistemi do të jetë një histori suksesi, tha Hajdari. Jam i lumtur që Vlora sot fillon inspektimet online në nivel vendor. Kjo mënyrë inspektimi është e standardeve europiane. Do sjellë një revolucion në marrëdhënien ndërmjet institucioneve lokale, bashkisë dhe biznesit, pasi kryeja e inspektimit në këtë formë ka për synim dhe për qëllim që ne të ulim barrën ndaj biznesit, neve biznesin nëpërmjet inspektimeve ta ndihmojmë për të formalizuar, për të standardizuar, dhe gjithë rrugët e inspektimit do të jenë nën kontroll online nga bashkia, nga inspektorati qendror. Jam i bindur që bashkia e Vlorës me këtë numër të madh inspektorësh, me këtë inspektim në këtë lloj, siç e filluam sot, do jetë histori suksesi dhe produktet do të jenë më pak korrupsion ndaj biznesit, lishmëri për të bërë biznes mbi bazën e standardeve, rregullave të përcaktuara nëpërmjet akteve ligjore dhe një bashkëpunim tashmë ndërmjet inspektorëve vendorë dhe inspektorëve shtetëror, në mënyrë që atë që inspekton një inspektorat shtetëror të mos e inspektoj një inspektor vendor, në mënyrë që bizneset të mos kontrollohen për të njëjtën gjë si nga inspektori shtetëror edhe nga inspektori vendor. Kjo do t'i bëjë bizneset më të lira, do t'i bëjë më fleksibël, do rrisë sitardhëve të tyre, do marrim shërbime më cilësore dhe të kualifikuara dhe do jetë një histori e cila do vazhdoj mas Vlorës edhe me bashkitë të tjera në gjithë territorin e Rrugës së Shqipërisë. Ka një rezultat, aty ku është aplikuar? Rezultatet janë fantastike, inspektorate shtetërore në Rrugës së Shqipërisë të gjitha i bëjnë inspektimit online tashmë, dhe niveli i korupcionit dhe përmjet matjes me anë të testeve që janë bërë nga anë e anë është ullu në mënyrë të ndjeshme, biznesi në raport me inspektoratet shtetërore është i kënaqur, sepse inspektimet nuk i shkojnë monatën, ditën pa njoftim, po i shkojnë me autorizim, me njoftim. Inspektimi bëhet pranë biznesit, biznesi ka mundësi rreth shkeljeve që konstaton një inspektor shtetëror, por edhe vendor tashmë të thotë dhe i fjalën e tij, ka edhe pretendimet e veta. Nuk mundet dot që ta bësh inspektimin sot, ta mosh masën nesër. Inspektimin do ta bësh sot, procedurën banë do të marrësh sot, masën ose rregullshmërinë e biznesit do ta çekosh sot. Është një histori që po jep rezultate të shkëlqyera për sa i përket uljes së barrës ndaj biznesit. Me nisjen e inspektimeve online në rang vendor tashmë nuk do të ketë më përplasje të inspektorateve qendrore dhe vendore, duke ulur kështu presionin ndaj biznesit.